Të gjithë dim se çfarë është tenisi dhe si zhvillohet ai, por rol kush e ka menduar këtë sport brenda 4 mureve. Versionin e tillë të tenisit e sjell sporti i cili quhet padel, i cili tani më ka edhe një federatë të vetë në Kosovë. Por si luhet padeli? Rregullat lojës janë për shembull sikur edhe lloj tenisit, ngjehen me 15 pikë, dhe luajnë 2-2, edhe i kanë është si një kafezë, është me gjama mrapa, është duket njëjtë si fushë tenisit, për që është me 20-10, nuk është shumë e madhe si kur tenisi, edhe jo në gjama të mrapa, dhe me thonë që mund të me prekë në gjamë për më mujtë me bashdu loja. Një ekip hupë, si kur përshemë në tenis, kur të gjunë në 10, jo se gjunë jashtë fushë, jashtë se kur të rrugë direkt në gjamë. Për padelin, jo domos dëshmërisht të nevojitë që të jesh sportist aktiv. Sporti padel është një sport i ri edhe në Evropë, është të bëthonë në lloj tenis edhe squash, është një sport që është knasi me lu, është shumë fan, është mund me lu me femër, mund me lu me shoqni, të zdo me thonë që mund është me kone në aktiv në sport, me kone një ushtrum, po mund është me lu gjithë për fan. E pikërisht, kjo është edhe mënyra se si kryetari i Federatës së Padelit në Kosovë e ka nisur edhe rrugëtimin e tij në këtë sport. Ka një gati një 4 vite që kom luaj padel dhe ja kom nis bësh për me shoqëni me luaj dhe më ka i gjak që është një sport ekspresiv që dhe me thonë kur të provoj këtë sport me luaj është shumë letë edhe mund dalë në qatë sport. Së e di luj plët shqiptar atë, kur kemi fol sene, kemi thonën i shkonën interesant, me pas edhe padel center, salat e padelit në Kosovë. Si federatere në Kosovë, në plan kanë edhe krijimin e fushave adekuate për këtë sport. Pa tjetër që kemi qenë në kontakt me institucionet kryesore në Prishtinë dhe në Kosovë, për momentin jemi në shqyrtim të një lokacionit të favorshëm për mi hapë fushat e padelit, sepse nuk është qëllimi ta kemi vetëm një fushë të këti sporti këtu, për ta kryojmë një loj si qendre, në cilën banë pak të në 4-6 fusha rekreative që të zhvillohet këtë sport në vend. Në hapat e parë të zhvillimit, Federata Kosovës do të organizoj një turne për komunitetin shqiptar në Suedi. Me komunitetin shqiptar në Halmstad Suedis me datën 27 tetor, do të mbahet turneu i parë të cilin e organizon vetë Federata e Padelit Kosovës, në të cilin do t'jenë pjesëmarrës deri më tani 30 antarë, prej tyre ka në të dyja kategori, dhe më tani edhe në atët e femrave, edhe në atët e meshkujve. Si sport, padeli vazhdimisht po ngritet në listë. Kemi të bëjmë një sport që është në rritje matë madhe në Europë dhe në botë. Legenda futbolit francez, Zinedine Zidane, së fundmi ka krijuar qendrën e tij të padelit, Z5, e cila do të shërbej për stërvitin në nivelin më të lartë të këtij sporti. Padelin e praktikojnë edhe emra tjerë të mëdhenjtë të futbollit, si David Beckham, Neymar, Ronaldinho dhe shumë të tjerë. Ky sport pritet të bëhet edhe sport olimpik, me që deri tani luhet më shumë se në 75 shtete të ndryshme. Dhe kur kjo të bëhet, Kosova premton medalje të radhës olimpike nga padeli. Ka lojtarë në Suedi sot që është shqiptar, që luajnë në ligën më të lartë në Suedi. Edhe bën gara në shtetet jashtme. Besoj që unë jam kontakt me djalin, besoj që ai arrit edhe mund me konë sa më shpejt në gara internacionale.